Njëtetori është caktuar si dita botërore moshës së tretë së praj pensionistëve. Në këtë ditë organizohen aktivitetet të ndryshme me në qendër moshën e tretë. Ajo se çfarë u vure edhe këtë vit në Pogradec është se nuk pati atmosferë apo ndonjë aktivitet që do të kishte në qendër pensionistët. Por jo vetëm në këtë ditë. Ajo se çfarë vjet re është se për vite me radhë qeverisja lokale i ka lënë në harres pensionistët. Sot Pogradeci vua mungesën e qendrave ditore për ta. Nëse Korça ka mbi 5 të tilla, Pogradeci ka vetëm një të hapur nga i fondacioni huaj. Por që edhe ai nuk ka kapacitetet e duhura për të pranuar një numër të madh pensionistësh, referuar numrit të tyre në qytet. Edhe pse në përfushata elektorale premtohen gjithmonë programe sociale për pensionistët, në fakt me Pogradecin nuk ka pasur asnjë hap përpara në këtë drejtim. Edhe një vendçëndrim ditor i vendosur në hyrjet të shëtitore së Pogradecit, ku gjatë verës rrinë pensionistët dhe luajnë domino, nuk ofron kushtet të përshtatshme për qëndrimin e tyre në vjeshtë apo në dimër, për shkak se nuk ka izolim apo të mbyllet me xham apo qoftë edhe me plasmas. Për më tepër, ka edhe mungesë banjash. Edhe për këtë rast gjithmonë ka pasur premtime për inovimin e tyre, por që nuk është bërë realitet. Sot pensionistët që jetojnë me një pension minimal nuk kanë qendra ditore ku mund të konsumojnë kafe apo çaj falas, apo me çmim të ulët, nuk kanë një qendër ku mund të zhvillohen aktivitete argëtuese për ta, apo nuk ka edhe shfaqje javore për t'u argëtuar. Këta pensionistë në moshë të thyer tashmë bëjnë një jetë monotone dhe të mërzitshme, kjo për faktin se institucionet lokale apo qendrore që premtojnë programe për ta gjithmonë i lënë harresë.